Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, ku është edicioni informativ i orës 20:30 në Report Televizion, ndjekim fillimisht titujt kryesor. Të hënën në mbarvendin nis censusi i popullsisë dhe banesave me një armat për 6.000 punonjësish në teren. Rama u shpreh krenar për respektimin e minoriteteve, ndaj tha se askush nuk mund të jap leksione Shqipërisë në këtë drejtim. Edhe në seancën plenare të sejmës, demokratët do të shkojnë sërish me debatin se kush e drejton grupin parlamentar. Gazmend Bardhi mbajti sot takimin e dytë me Berishën dhe deputetët që e mbështesin. Ndërsa Basha ka mbledhur ekipin e ri në një mbledhje që po mbahet me dyert të mbyllura. Prokuroria nuk pranon ekspertizën e Elton Serani që e vlerësoi plagosje të lehtë të dhunën e fisit të Raja ndaj dy kushurinve Maja në Fushkruj. Organi akuzës kërkon mjek të tjerë ligjor për të bërë një ekspertizë të dytë ndaj Jashar dhe Bilbil Majës, të cilët thonë se janë ende me mjekime nga pasojat e dhunës. Policia e Florës e neutralizoi një grup të rrezikshëm kriminal me antar nga Lezhë dhe Laçi që dyshohet se kishin në plan akte të rënda kriminale dhe terroriste përmes përdorimit të lëndëve plasëse. Nga shkurtje sot policia prangosi 4 persona dhe u sekuestruan disa mina me eksploziv C4 gati për shpërthim me telekomandë. Nisin me debate diskutimet në komisionet parlamentare për ndryshimet ligjore që synojnë rikthimin e basteve online. Opozita thotë se qeveria ka pranuar dështimin me mbylljen e basteve, ndërsa socialisti Erjon Braçe propozon që lojrat e fatit i marrë nën menaxhim shteti. Fernando Santos nuk është më treneri polonis, portugezi u shkarkua sot nga pozicioni që mbante, pasi në Poloni nuk e kanë për ty për humbjen 2-0 nga Shqipëria të dielën për kualifikueset e Europianit. Santos drejtoi vetëm 7 muaj skuadrën e polonis, që tashmë rrezikon seriozisht kualifikimin. Filmi Mosojntoria është restauruar pas 44 vitesh. Protagonistja Roza Anagnosti tha se ka qenë një film i punuar me shumë dashuri, që nga puntori i skenës e deri tek aktori më i madh. Skenaristja Lako zbuloi censurën e diktaturës mbi emrin e Sevasti Qiriazi që frymëzoi filmin.